mendon që ke pas një gjo mongi që nëse kishe pas atë sen ishe kon shumë ma karrierë të mirë kishe Po pas mendon ma si lojtar apo si jashtë basket, po mendon si support? tash ti lojtari, Po. edhe do më thonë çka është një sen që thu nëse kisha pas edhe qëtë ekstra ose si për shumë një farë loj përkraje për nej kujt, Po. unë e kisha më rinë ma shumë. Dy sene. Një, vendimmarrja. Vendimet që i kumboj, kumboj disa vendime të gabueshme në karrierë. Edhe dyta është suporti politik. Nuk është që shqiptarët kanë qenë shumë dobët, 98-ën, 2000-ën. Tash nuk du të futem se kush ka qenë prej shqiptarëve në qeveri e sende vende, po shqiptarët kanë qenë të fortë. Do të thonë, një telefonat prej një ministri shqiptar, apo prej njeriu që s'paku e shë sportin, unë kam mujtë me bo shumë më lartë dhe kam mujtë me mri. Por unë se kam kërku kur këtë, edhe pse ato njerës që kanë qenë politikën në 98-ës, krejti njëfë. E dyta ka qenë, alko se unë s'kam pas, në atë kohë s'ka pas menaxher, nuk ka pas njerës cilët mund të kriju një PR, apo një marketing, apo një ide, se kitë ti që shdush me vazhdu karjerën. Shemull tash, mu kush do që mund me marrë prej trive sot, me ushtru e ushtroj një, e dyta, i jap ide, e, mos shkote robotniçki, se qështu, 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 mos shkote kjo, se qështu, ose, ik jashtë, ose mundona me thirë nëjë trener, apo menager, kontaktojebe këtë djallin se është i talentum. Ose shkon robotniçki tash Po, mos bjerë muhabeti po, sikurin ato veç, vepru kundra. veç e Ta, mora shembull, se unë shemë jam dhe ta. MZT, unë se du robotniçki, kështu sa Unë e është, kom lujtë po robotniçki e unë se di, edhe du unë, MZT-in. Shë shka bëjmë në apin zërë në thika. jo, ne, së në thika, se ne na vlazni, po, ashtu akon karriera eme, mu më ka përzon robotniçki, më ka morë MZT-ja, Bum ka tash, përzon MZT-ja, më ka morë robotniçki. neve na kanë përzonë edhe shqiptartë, po, çka me bo, që ashtu e ko jeta, e kjo është që ajo se kom pasu në dikon me më thonë, ej, mos vrapon fillim karierës, mas shqytimive pareve, le për ma vonë se kime po karierë të fort, a më tonë, po une fundi fundit, unë të regova në fillim, unë vi prej Serovës, pas krizës, pas luftave në Jugoslavi, gjithë prindrit e tonë kanë me të papunë, e tash, kur dikush t'jep 3.000, 5.000 euro, ose një sumë, Po, e ti vërtet. e merë ato që për mi ndihmu familjes. Qashtu Ti nuk është. e din që ndesër, 2005 kam e ardhë Union Olimpia me të Shire, kërku. fatkeqësisht, dhe më thonë, edhe tash është ky E fakt njëta, kështu, po. se, dhe më thonë, një shumicë e madhe e rinisë veprojnë në këtë aspekt, se qëllimin e kanë në qoj pare të shpia, ati se intereson që ka mu bo mas 10 vjetëve. Se tash për tash baba, nona, gruaja, fëmijë Gjatë me që është gabim. hangër dojnë. Unë e pranoj këtë gabim. Ama gabim është, po s'kena zgjidhje. Unë s'kam pas. Se tash mi mor baba em 2000 euro në mujt. Unë nuk këshiri. A të shkoj në MZT, a të shkoj në Vardar, a të shkoj ku? Fakto se fokuson asa ma shumë Më karierë. normal. Ama tash unë duna me bajt gallën e karrierës, duna me bajt gallën e shtëpisë, duna me bajt gallën e Është fakt kjo. gjitha gjonave. Faktike, plus edhe një tjetër sen, kur është hap marketi i Kosovës, do të thotë, kur është qelë Kosova, Po. ka pas shumë pare. Edhe tash, me ardhë dikush, realisht, unë i ke morë 1.000 marka në MZT, me ardhë dikush 2.000, me mi dhomë 3.000 marka, edhe është në Prishtinë, për një saat e 15 minuta më rrinë, edhe ki, kur qëkojshë në qytetë, se cilit përshëndet, se cilit donë, jenë televizion të ankohon, dhe me thonë prej birës fundit kavallet, bësh bira e pare kavallet, Qashtu, ti e qashtu, banë qashtu. muzikën, Po. edhe, atëherë pasashërisht, edhe shqiptar, normal që e merë atë ofertë,